Gjatë dy viteve të fundit, 1080 çifte në Durrës janë drejtuar gjykatës për zgjidhjen e martesës. Shkaqet janë nga më të ndryshmet si bigjozi, kredite të këqija, efektet e pandemisë, pa në shkaluar, divorcet si pasojë lidhjeve martesore që kryen në vendet e Bashkimit Evropian për të pajisur me dokumente. Gjatë këtij arku kohor, çdo ditë në gjykatën e Durrësit janë divorcuar dy çifte, ndërsa rreth 80% e kërkesave është bërë nga bashkëshortet. Vetëm gjatë 2021-shit në qytetin bregdetar kanë zgjidhur martesën 500 çifte, ndërsa përgjatë 4 muajve të parë të këtij viti janë regjistruar 580 divorca.